Të nderuar kolegë deputet, unë do i kërkoj pak durim dhe ndoshta dhe më mëndje që ta dëgjoni deri në fund fjalën time, edhe nëse në disa momente ajo mund t'ju duket inkoherente në kohë, do të qartësoheni besim fund. I nderuar kryetari i seancës, unë do dëshiroja shumë që betejën e parë politike në këtë parlament ta kisha për liritë dhe drejtat e njerëzit në Europë. Por mjerisht sot më duhet që të merrem me diçka tjetër. Zoti reporter, i nisur nga indicet e një libri me iniciativë ruse, me ndihmën e Serbisë, i etur për publicitet, tenton pas një provë ndërmjet një raporti të vendosur në Bankën e Akuzës, Bashkimin Evropian, SBA-n, Kosovën, Shqipërinë, Hashim Thaçin dhe UÇK-n. Bernd Posselt, deputet i Parlamentit Evropian, e quan zotin Dick Marty demagog, njëri që keq përdor postën e tij duke ngritur akuza pa prova. Dennis McShane, ish sekretari britanik për Europën, thotë se që nga koha e diktatorit kambodxian Pol Poti nuk janë bërë deklarate kaq sensacionale për një lider në detyrë si Hashim Thaç. Të nderuar koleg, nëse unë i fshehur pas imunitetit, do të doja të bëja si zoti Dick Marty sot në romanin e tij, unë mund të thoja kam tre dëshmitarë që kanë frikë të identifikohen dhe që më kanë thënë se ai ka marrë para nga Serbia. Por unë nuk jam sot Dick Marty dhe zoti reporter nuk është Dan Brown. Ndaj, unë do them diçka më të arsyeshme. A e dini ju zoti reporter dhe a i besoni naivisht tregimet e gazetës serbe Kurier të vitit 2006, e cila e akuzonte të nderuarin Kushner se kishte marrë pjesë në trafikun e organeve, e që NATO u paskësh afruar baza, në raportin tuaj nuk ka të paktën një emër të vdekuri që i kanë marrë organet. Mirë dëshmitarët e gjallë kanë frikë, por të vdekurit, pse mungojnë në raportin tuaj? Unë dua t'i them zotit reporter që lexoni dhe intervistën e kirurgëve zviceran, apo Goran Kronjës, shefi departamentit të transplantit Spitalit Ushtarak të Beogradit, i cili në revistën serbe Zvjedok në janar të vitit 2011, thot, nëse doni të turpëroni dikë në Prishtinë, gjeni diçka tjetër dhe mos shpikni se në marret e Shqipërisë e Kosovës mund të bëhen transplante. Organet nuk janë një flash driver që mund të futen nga një trup në një tjetër. Të nderuar koleg, historia është e mbushur plot me përmbysje të vërtetave të mëdha, prej shteteve që kanë kapacitete propagandistike më të mëdha në rrafshin botëror. Xhelatët falë kësaj teknologjie tentojnë që të barazohen me viktimat. Madje, janë ndërruar rolet. Në ndërmarrjen e zotit reporter Dick Marty, që i ka kushtuar 2 vjet e ca Këshillit të Evropës, ka diçka të ngjashme. Dhe sigurisht që unë këtë kam nga një eksperiencë personale. Unë i përkas shqiptarëve të Çamrisë, viktime genocidit dhe spastrimit etnik në fund të luftës dytë botërore, kur s'kishte as CNN, as media, as BBC, as Shqiptarë Europe që ti dokumenton të këtë krime. E vërteta ati genocidi mbi shqiptarët e Çamrisë, mbi hebrejt e Greqisë, që unë dhe familja ime e dim shumë mirë, asnjëherë nuk është mësuar nga bota. Dhe sigurisht që unë jam shumë i ndjeshëm, sepse në atë kalvar biblik unë kam pasur tim gjysh dhe babain tim, që nuk e panë më kur vëndin ku kishin lindur. Të nderuar koleg, Serbia e Miloševićit ka përdorur furat e fabrikave për të zhdukur kuformat nga Afrika e ndëshkimit ndërkombëtar, ndërsa sot shqiptarët paraqiten si xhelat. Për të plotësuar mungesën e shqiptarëve këtu, popullsia e Kosovës ka dërguar në Këshillin e Evropës një peticion të firmosur nga më shumë se 260.000 njerëz që besonin te këta. Prandaj, unë i kërkoj kësaj sale të nderuar të hedhë poshtë projektin e kësaj rezolute. Të nderuar deputet, kjo që unë sapo lexova është fjala ime që unë kam bajtur me 25 janar të vitit 2011 në Këshillin e Evropës, kur po diskutoi pikërisht raporti i famkeq i Dick Martit në seancë plenare. Pata fatin dhe nderin të isha pjesë e delegacionit të Parlamentit të Shqipërisë në Këshillin e Evropës. Unë e votova kundra në atë kohë dhe koha më dha drejt. Jo se isha më patriot se tjerët,
por jam I bindur se isha më I pavarur dhe më I lirë. Për sa I përket rezolutës sotshme, unë nuk e di se sa do të ndikojë kjo rezolutë sotmja e Parlamentit të Shqipërisë për të revizionuar qëndrimin e Këshillit Evropian. E Këshillit Evropës. Por, pas një më dyshje, është akti I duhur për të vënë në vend dignitetin e këtij parlamenti, për të bërë sot atë që ne nuk e bëm 9 vjet më parë. Kundërshtimin e kësaj rezolute, që koha e hodhi poshtë, por me pasoja për tentativën për të hedhur hije dyshimi mbi luftën për liri të ushtrisë shërimtare të Kosovës. Dhe sot, Hashim Thaçi, Jakup Krasniqi, Kadri Veseli, e shumë të tjerë heroj të ushtrisë shërimtare të Kosovës, ndodhen të akuzuar në Hagë. Kjo është arsye të nderuar kolegë, që unë juftoj sot që pas 9 vjetësh të votojmë pro kësaj rezolute, që është kundër raportit famkeq të Dikmartit. Një raport I rrem dhe ta bëjmë këtë për të kthyer dinjitetin këtij parlamenti si një akt të vonuar dhe si një akt I munguar. Të nderuar deputet, unë ndoqa edhe diskutime më përpara. Do t'ju ftoja që të kuptojmë që sot është dita që ne t'i ulim heshtrat kundër njëri-tjetrit. Sot është dita e Hashim Thaçit, Jakup Krasniqit, Ramush Aradi. Lajmi më I shpejt në celularin tënd.